Familia Gjurashaj lemëron se ndroi jetë në moshën 76 vjeçare, Mri Prelja Gjurashaj e lindur Nicaj në Trabojin. Djemët e saj, Gjoka, Toma, Pashku dhe Noho, të rejat, Prena, Lula dhe Michel me familje e të afërm e qesin hatrin ditën e hënë në datën 18 tetor 2021 në shtëpinë mortore Vujçe Kalkatera në 25 mile 54880 Van Dyke Avenue në Shelby Township, Michigan 48316 nga ora 2 deri në orën 9 të mbrëmjes. Mesha e dritës do të jetë ditën e martë në datën 19 tetor 2021 në orën 10 paradite në kishën e Shëmpalit në Rochester Hills, ndërsa varrimi do të jetë pas meshës në varrezat The Guardian Angels Cemetery në Rochester Hills. Shpirti i saj pushoft në paqë.